Përshëndetje mes të dashur të televizionit Dugagjili, po takohemi edhe këtë diel në Kyamër. Fillimisht, si gjithmonë, falenderojmë Ujë Rrugove që është gjithmonë pjesë e emisionit, e këtu përballë me është MC Qopa. MC Qopa, mirë se erdhe në Kyamër, të falenderojmë shumë për kohën që gjetëm me na bashku sot. Mirë se gjeta, kënaqësi. Tregom fillimisht ç'je, ç'po ka dhënë edhe ç'po ecin punë të kohës fundit. Shumë mirë jam, shumë mirë më të kalu. Punë perfekt. Mira lug. Ja, ka dale. Ka ona muzikore janë është kështu këtë pjesë, po normalisht pjesa tjetër e jetës është në prime. Po, në prime time, unë sa mirë të pas kum kap. Tregom pak pse muzika? Po fakt dhe në po ka koha, i kina bo do vjetë, po ka shumë matri, ma shumë potencial, ma shumë të undë për sukses, ma shumë për famë, ta najna dëqysh ma rahat po kena qefe, kena stër nga kullet. Amo, jo me lonë krejt, ha? Ja, s'muj, edhe me desht me lonë s'muj, unë e kom pas një periud jetës që për herë parë po e fulli me ti se. E kom pas një periud jetës ku qash shumë më ka bo dëmë mu kjo pjesë, e bëjsha kongën edhe u lutë që e shola kur njëtë se nga kush. Psa? Dhe më thonë, kongën e bëjsha se u dëfke me e bo, se e kesha, po të njëjtë në kohë thesha e mërë zëtë i shola nuk dhejë se tani shka me i bo pjesës tjetër. Kër përthëm shka me i bo pjesës tjetër, unë jam njëri maj smut në botë për hipokrizin. Vuj dhe më thonë të hipokrit kër isha. Që kjo pjesa mu më hanë mas shumë të. Kër përthëm, hipokrit është ajo pjesa që deri djetë ka i njëru, mas nej, opa, dhezi konga dhe vjen botë që këtë ka ndodhë dhe ty t'jesh e bindët, edhe se cilët një jetë nga ka ndodhë ka njerë dhe ata që janë të nga po, edhe mu që kjo pjesa më vetë shumë më lëndën. Pa e nëzëm shemë, herën e fundit më ka shkujt në 2011, bam dhezi konga dhe vjen 2026 ku i o birë. Cile birë? Ka. Mos i të ma qitë edhe mu qëto. Se dhe unë e mas një kohë shumë gjatë tira në emision. Jo bes është me ty. A dhe nëse sot që kina posë gjatë keqë. Normal, veç Instagramin e pa ta mbyllë. Ta një buna e famshme, nuk i njefsha shumë shëqnin. Jo. Qop, po du me u rikëty pak më rapa në kohë. Pak si shumë. Po du me u rikëty krejt të fillimet e tua. Na e dim që e ke pas një shpërthim ka gjatë madhë në kohën kur ke qenë në shtëpia e Kosovës, nëse s'ga bëj. Po du me u këty krejt fillimet e tua. Që shka njësë Qopa me muzikën? Pajiri pasha zotin. Më thonë shumë pajiri, unë pedi kur në shtada po dë me dollë se po të shak ka e njësë cilë drejtim. Po jo, unë kum jetu rap, po s'pa ta bo rap. Nëse dënë me edit njerës të në mëjmë i marë dhe kamerat edhe me shku me e pa njerës ku para luftës unë ku me egzistu si reper. Dhe më thonë e kom pas një grup të rrisëve e shumë, sot për fërës në sene që s'kom po. E kom pas para luftës një grup të rrisëve, me një tre këshit me që as njoni s'ka të paj mo, bo vakijas nuk kanë gu mo hip hop. Po si grup kina egzistu në atë kohën e kërina kohën tri shumë. Kina mënu me atonën me bobile, e kom pas një refren o zëtë. Dhe shka palidhe o kone dhe halo e mojnë men. A mënë shumë a thonë? Kalzama. Hajtë që shukon? U konë dhe shka hop atje. A mënë shumë a vazhdu refrenën të lukna. A dhe si me thonë dhe qish, Anjeza së më ka thirë, hop atje palidhe këtër. Të kështë që qëta është virali shëmo? Aty dhe që rrim s'ka pas. Jo, e kom bosi me ndema, e kom bosi si ide me bo një qësisana, si në formë që të nasin kajdet parodisë, me arë puna që aty se dorën zemër edhe që ato dhezin. Apo me ndonë që po dhezë muzika edhe ju shumë e mirë? Jo dhe jo shumë e mirë, veç ajo që se muzikët të dhejse. Këto po të thëmë kështu 100% edhe pak me bo me desht me hullum tu njeri, a bëden ma shumë më dhejzë një kongë, jo për shka kom bo, për nëse e mara njëzën, edhe bohet pak laf për ty, edhe thëjnë kush është ajo moderatorja që po kalën kohë me këto, sepse pjesa rozë për i mytë kejtë.
Nuk ka, unë pa ta mësu në gazetari, thënë, ku ka titull të madh, nuk ka artikull. Apo më kupton? Tashmo nuk janë, tashmo këtë në titull janë, s'ka më hiç nuk shkruhet asnjë artikull atë. Titujt janë shumë të mëdhaj, mrena është bash. E shetin një muzikë këtë, vlla. Ja shita djallit Togjës, drogën i mora, dy femna i ulla, që të shaboni, vlla. Hajde, shka ma nena, shka kumrim. Po ku po do me mëri me tekstet muzikës? Qfar teksti po do me bo? Po qëre be, une... Repi, une menoj, se une nuk jam shumë që i di këto, po repi menoj që i ka që do tekste, famna... Kush i ka që do tekste? Repi, hajde të regon të. Shka po do me kalëzu me repin? Repin mas mirë ti kush e ka bo, po m'bjen shumë shpesh edhe po t'ingloj si n'kojdit servilit, po, dorën zemër unë s'moj me harru. Repin mas mirë ti unë menoj që i ka bo m'emli. Ka dhonë një mesazh. Ka kallëzu dishka se cilën kongë e ke ngu dhe ka dhonë një mesazh shumë të thellë. Edhe u vlerësu në kohën e vetë për që ato që e ka bo. Pavarësisht tani ka politika, ajo është pjesë tjetër. Na po folim për muzikën. Konë shumë më në rregull. Se çka përshen në rregull a njës, drejt në kalëzë. Po të regom të mu që ka me kënu një reper, në tekst, që me shti? Po dakord be, unë nuk jem për mës me sha. Unë s'po e luj këtu moralistit, nuk po bona hipokrit vetë, se unë jem më ka me dishka pe qëpë seksi, të përdojnë. Unë jem aj që i ku më thuj tabuja. Dakord po, dhe kur të folim edhe për seksin pak, mos shkem qash vulgar në në një ako esha. Te bëjmë seksin pak ma të bukur, apo? Mos shkem me e flish, me gërdit njerin. S'po dhja po më kuptan. Unë najher me nëjë që një femën kostume shumë doket ma mirë se desh. A përdojnë, sepse tërhek, edhe ki mas nëna eksitosh, kur të shetë dyqysh që të të hecë desh të reshtën, nuk të eksiton. Si kërë të kishe dalë të ishtë të desh, nga kishe të reshtu. Shka ka, lujtja njëzë. A i e ka kuptën i marë që të krasime. Po të kuptoj. Po unë përdu edhe me unard edhe pak të ajo pjesa kur ti ke fillu me këndu, me repovat. A ke qenë kështu problematik? Po. Shumë, a? Se të kanë kalzua. Jo mërëne, si më konë, edhe që thënë, mangup, si më konë asë njëherë mangup, nësë me nejmë njëherë më të su, po jo valla se akum lonë kërkojna. Kina majtë, kina shku dhe në polici për muzikë, ka e në tash marra me thonë. Dhe nësët s'po shumë më repera që pëndrojnë boksat, na kem dalë dhe jemë rrej vlau, konë ma dëqysh, ma për një me. Jeni dalë një rej prej disave që i keni bërë muzika? Po, unë për shamull e kom 2008-ën, e din këtë bëtnesh për nese. Me kë një rej? Për lese, tash është pjesë e kalune, jëse se kam njëtë me bëndë. Po du me e thonë atë në, për para ka posë për një mebre, ma shumë i respektoj kundështarë të atë herit se tash a mirë të sodit. Pse po dhe tash po ka rahje? A di qysh po ka rahje? Po ka rahje mediatike. Rahja për një men nuk, s'po di shme, ajo rahja për një men, ka pasoja. Jo me dollë të me njëherë me qelë, qërë shtu se pa kalon një farshaj. Jo, aj që të rrej mirë, aj të bë për spital. Ajtë ne, hirë së ndel të mund ka mirë me thonë që të, po tjetëri përfundon burgë dhe njoni në spital. Nëse është të rrehne. A nëse është në i farë baleti, në i farë shovi, hajde për rejmi edhe me ty, se më ke pytë sene provokative dhe më në fund u kapëm edhe bëgot e madhe, shpejt. Po thu që për dhe sa s'po ka raje, s'po ka asra pje. Ja, së është veqaja pjesa, për kundra zi, pasha zotin, unë adin, nëse i ke vretën, unë qes tash muzikë për me plëcu egon teme, bëj muzikë dashni, ma shumë, adin se thëmë edhe me më dollë, të lashën del me femë, adin në këmë del mosi, unë jam prenda dhe është, s'pëdi e pakuptushme për mu, me u marë tash me dollë me qitë kamerën për para dhe me shafë filan e reperin, adin, si ka mu ato menime, ka kalu ajo pjesë e jemja, e bona atë krasimin që e lype me e pas. Po, kështu, a ke pas, ndo njëherë, a tu ka bo ndo një dis që s'ke mujt me këthy? Dis që s'ke mujt me këthy? Kom anullu disa platë. Po, a? Kom anullu. Për zonë shemë, kur pa ta dollë pe i shpisë Kosovës, u kom praj me jema dhe këta, a i ke po që shemë të estrada ju, në vëdin, pak me dhejës, dikush kishë shëk të tyne bo, nësë armisht të tyne. Atër, s'mujnë pahin valle. A i ke vrejt, dalin do farë, hiq kërkushi, atër, që ju konë që ty në skenë, përveç dele dha e jep një mendim për qopën, se ndodhe dishka, atër, në atë ko pa dal një reperi jo një shumin, jaftën në, shka s'po foli, se të... Hajde, të regonë. Edhe pa të bu një kongë, ta në ditë sodit për dhezin edhe një copë keksi. A më kuptan?
Po jo, mësë me në me ngu se ke ngu. Se vetë që kom thirë në telefon, se producenti vetë më ka kalëzu, tha e desirate. Pa i producenti vetë edhe ajo është shumë me në, më thirë në telefon, tha, hej, qop ta mësë del për meje. Tha, po mëse fal një herë, diri sa të bëhë, ta se unë ja inqizova shtash. Ta po si obligim më të kalëzu si shok. Edhe s'ka dola? Me ty e ka. Okej, thash mirë, edhe e thira repirë në fjallë, thash, hemare, se u guta, unë të pigutëshëm, nuk kom dit me menagju. Unë isha konë shumë ma i sukses shumë në muzikë nëse kisha dit me bo blaf. Unë jëmë konë katunor gjithë të vla. Të në jetën jëmë konë mi gjashesh në industri. A dhe që shë karakteri mi gjashesh në qaj jëmë konë. Në jëmë rok me njerës pëse ma ka shti topi në rvek të lytë basket të vla. Në bal jëmë konë të një jetën. Po, fatë mirësisht, këm pas karizmën edhe njerëzit i këm të rekt për vetës me qatë balizmin temë. Qashtu më kanë desh, vla. A pëden, edhe e thira në telefon, o guta. I thashtë të ndërum, se për atë kohë, qaj personi me më patë bot dis, unë e ma isha edhe mja 5 vjetë në industrinë. Edhe e thira në telefon, ta jove nuk u kom për ty, tash, po më vita thej kryt. Tash e pëden, ta ne thash tjetra, për momentin s'kam kjerë. Tash unë dëna me orë me nej shak, me qitë naft, në vëzona rrugës. Hojna i që bap, keqë më bënë lukë, thëmë kopa i plusi që dhe kënjoni. Kur të veja, ty dhe shatë të rrështë bëj, kam shkëfshijat, kongë, më njëherë. Asha zotin që kjo më ka ndodhë, dhe ka fshi, të nej, sot atë ditë së më fole as producenti, mu ma ka bo blok kamas, se normale kom qitë keqë. Jo bes mujve pasha zot, se më vje marë, se jo be i këmë bot do vjetë, ka e nëmë, ta mojnë pak marë. E përmende Qop Seksen, po du regjia me ma qitë videoklipin fjallë, mrapa, në ndërkohë që e kemi. Videoklip, ka ty ta bu? Për kur në vetë? Ka qenë këgja. Kom pas të lashe me këtë videoklip. Po, arsyet? Se me në ishin keq që qashtu jom sahi, shka thamë edhe deshin me e prëvu. Ka qenë të lashe të më nari. Kush ka dosh me prëvu? Hajde tash, lype anë, vazhdo. Tregom pak. Do bëja i gare. Ashtë se unë, kur ka dollë kjo, unë kom qenë shumë e vogël. Po e moj manë. A ka qenë krejt e gjiru me brenda shpis atë? Kretë me në shpis. Edhe këto kanë qenë banore? Bile, unë konë do skenat kufizume për shkak të reklamave që unë pa ta thonë, mësaj dikosh pa lidhje, më tha dikosh në vesha, dhe se shetarë që shtarë shenë në fjallë, dhe jena njëzë, dhe tha, lypju dishka reklamave se mos i pranën s'pat. Okej. Atë në reklamat që ishen të shpis. Po. Ma tha dikosh këtë sena, vëden? Tha se spoti zgot, hale. Edhe unë bona i me që me lypa. Në dhëmë të rëpimit, së më dhanë, atër i kina kufizu këgja do pjesë të reklamave, për ndryshu konë halo ma eksplicit. Ma eksplicit. Tregon pak ideja, që shka njës ideja krejt me e bu këtë kongë brenda shpis? Jo, atë në konga pat dhes para se me hinë në shpe, se dhe njerëz nuk e kuptojnë këtë sen. Unë ku mojt neje para se me hinë në shpe. Me qatë kongën në fjallë. Më kuptan, ku marrë lek për muzikës, para se me hi këtu, apo më kuptan... Mandetin brenda e ke bu? Kur kom hi mrena, e kanë lëshu. Edhe e ka kopë si të sëtë tash që është po thënë virali. Tanaj këta e kanë bu klipin, klipi u konë vesh shtesë, unë menej që edhe nëse si shbo klipi, ajo ka posë më konë. Ka posë më jetë. Adhe nëse veç... S'po di që është me spjegu. Para se me hinë atë kohë i ka pas 64.000. Që rësë për shfar shri, pra po volim. Në po volim 64 milion si sëtë. 64.000 atëherë, në atë kohë i e konë kengë. Kur e kërmëri 100 kë, i e konë në zganë këngëtara, dhe në qyshë, se s'kam pas njerës shumë qasje të YouTube, e para po, nëse dyta nuk ka pas kinez, atë nuk ka pas boost. Je konë qashtu e këllëshu kongën. Na përpora këna pas të lashëm, mos me na u shpërnda konga. Sot ka të lashëm me shpërnda, pakujnë, se dhja më kuptar. Se na konë në industri shumë pak, edhe unë jëmë rujtë edhe për motërës tem, mos pja qënë me që shukon e infrared, dhe se Bluetooth atë telefonat, na i shoqës vetë, na i shokit vetë, që tani u shpërndojkin e për prizrenë, edhe u krenoshin kush e ka i pari kongën e qopës, vëdën. Sot ka hal tjetër, sot pjopin boost me shpërnda, po du gjithmonë me dollë, mas i tha herët në qove, edhe
metat ajo pjesa. Të regon pak, qysh ka qenë për ty si eksperiencë? U konë eksperiencë e bukur, pavarësisht që në kur kom dalë, mas të në kom pas të lashet më dhaja. Arsyeja? Arsyeja sepse njerëzit nuk e kuptojnë që një entertainment, si që është Big Brother, këta reality show, veç VIP taman, nuk ju ndikën. Për ndryshë unë kom hi aty si djalli ortakollit, edhe sa pa ta dollë, paret e para i kom marrë për muzikës, kom blet tesha dhe kom hi aty. Se dhja për më kuptan, unë jëmë konë që kë. Unë jëmë konë a ideali që rënë në ortakoll të bunkiri. Jëmë konë lideri tifozërisë arpaqekve, njëni për themeluzve. Unë jëmë konë gjithë hiperaktiv. Unë jëmë konë djalli qytetit, para muzikës. Kër më kam po njerës në televizor, jëmë që ditë ka dule dhe që tu. Për shembull, mund kom raste kur dhondrë jam, sot që kam unë njëftu me motrën, para se me konë në kongën e parë, pa po kur gjo. Ka dalë me mu në si shumiri, la 16 vjetë, se disa i kom pas, qysh këtë qyteti për të folë. Spëdrija dhe në ati ju do këtë që dhja, i kish partë për i Gjermanisë në atë kodën, të qysh për të një prin ketë. Pa bo kur gjo, po me nej, pa bo për televizionin. Mas nej televizioni ka ardhë si pasoj e i natit temë, së dy që shën bore për. Se të në që bore për. Po të regam cilat kanë problemet që të shfaqen pasi që dole prej atë? Depresioni. Ashtë e pa mundshme, një njeri mos me kalu në fazë depresive, nëse është një djalli thjesht i bunkirit edhe në qato kafiqe ku ka pas të lashe me sigurimin me hi mrena, në qato të e thirë, hajde se e kemë dhomën për ty pjesën tome. Ate qëfar ndryshimi është? Edhe që që ke... Unë s'ko mujt me heket katonarizmin të për shpirtit, s'ko mujt me update-u dhe s'ko mujt me boat pjesën rolin e honave në ftyrë, kur s'ko mujt me bo. Unë asë njerë s'ko mujt me konë këngëtar, reper, i famshëm. Si mu sot me më thonë e kosh, ati qëpë seksi, nolla, hema shaki. Ate nuk muj mu bo kështë i kom të gjusët në vesh, falë ma shka bëdë, atë kom bërës me sënë. Ate më kam ndodhë që si sene, e kom tirë njëri në telefon në Facebook. Shka përshanë më në komend, po taraki, pas këtë 2 vjetë. Jo, po ty qysh po mirë është me mund. Qysh po mirë është, ti po mirë është me nënën temë, pa të bukur gjo njeri, me shtypi, me sheqer, me ollet veta. Qysh mos më marrën me ty. E kom thirë njerës ka 45 vjetë, ta shojnë nënën këtë vlak, të jenë që ditëshëm. Ma shonë mërë nënën që të bënë aty, lojmi është kitë të dërsen, që pa ofendohet me anjezën ja eqë pëllovin, e ta shonë familje. Shaki mërë Të regom kështë pak ma shumë detajesh, po the që një ndër probleme ka qenë depresione. Që shë keme nga gju? Të regom pak. Depresioni është shumë mësusi keq, i rept, po është mësusi ma i mirë njëtë. Njerëzit nuk e kuptojnë që faza depresive është pjesa ma e bukur e njërit, sepse të qëtë në binarë. Falë asaj, nëse e konë na i herë, po marrë shembull, mas i folëm për qësi sene, nëse e konë na i herë i vendast, kur kalon fazën e depresionit, je 3 herë ma i vendast. Nëse e konë kreativ, kur e kalon fazën, je 3 herë ma kreativ. Nuk ma në mend që depresioni ka bo dikon budal. E ka kalit me jetën. Ka pos faza ku një keq e ka nejt vetë, ku e dion e ka shku më frite hoxha, Allah, për dhe si qëta farë, shka dalin burdusha, ta ketë kanë punë me faza depresioni, në vjetë drejtë që mi janë gjitë për qafë ati. Edhe, shkon një periudhe jetës ku dush me gjithë dërmanë se din shka ki, falë zotit tash ma mirë është, për para se kena pas asë qagjibetina, se kena pas shumë mungesa me ditë shka o ka ndodhë me neve, që për njëna keqë. Edhe, po mirë. Në kohën e prajmit temë, për shemë, unë e kom pas problem që unë s'kisha qef mu taku me njerëz dhe për dalim të pjesa fillimit, këtë ashtë jëmë lutë, e mërë zëtë isha Allah së më dhejës që kjo kongë. Mo doke me e bo kongën për me bo lek, to s'kisha nevoj. A jetu të famës? Shumë. Unë ka të me ru mu. Psa? Se më ka ardhë, bum. Unë edhe aty mrena, se kom ditë që jam e famshëm. Aden s'kina pas qasë, asë në telefon, asë në kërgjo. Edhe kur jem dalë me njerë, bam, ki dio, jam e të lëshu. Tu mos mujt me im banes, kanë dalë me lëdrët, me të pana të mprit, kitër takolli, shë avamën e nëmë, asë së martova, asë kërgjo. Dhe është një ndjenë e që dishme të ushej. Unë hina se njeri që shem të dalë, edhe mas ne i.
Po, le të qëndrojmë edhe pak të shtëpia. A ke pritë që kime fitu? Kur ke qenë brenda? Qaj është edhe pjesa ma e shgënjyse, se depresioni vjen mas shgënimeve, dhe nuk është që ajo është pjesa se unë jëmë konë kampion në veta. Unë kur kom hi, e kom pas një status në Facebook, shihemi mas 3 muje si kampion. Jëmë konë shumë i bindëm dhe e kom pas pregadit dijen e ndër dijen të eme. Që s'ka, aty une, tani edhe kur u bo konga e vreta që adhe në dishka ka levizje dhe mena i vrejnë do sene, kur vishën banor të ri, ngresha, ku s'kesh ke qasje kamera, se janë do vene ku s'ka qasje, adhe, edhe i thështë që përfurim për mu të i nishi, edhe veç lëshesha banorin, dhe se ka shumë sene, që nga si dim, edhe qëtash që të bigin ndodhin, edhe gjithë këndodhin sene që si dim, se është entertainment. Po s'to ke nejt aty më brenda? 3 muj, natën i ditë. Okej, 3 muj ke ndajt, dërin përfundim I pari banor kom hi mrena. Okej. Banori i pari kom hi edhe i parafundit ose që dishka kom dalë. Do të thonë të kishku dërin finale edhe përfundim? Finale kom hup. Okej. Që shë ndjeve në atë momente? A e po të bindjen, të regom kështu sinqerisht, dërin fund, dëri kur dole atë të finalja. A e po të bindjen që të veç kime fitu edhe atër dhe rënë kur nuk e një të emrin tënë si fitus? A nashta e ke ndi që s'kime qenë në fund? Adhen që është bre, s'po dibe që është me spjegu, është, sidomos nota finale është amulli. është si hangët, nuk je vetë vetja, s'den edhe shaban, adhen. Unë gjithmonë për një sen, një thamë vetës, pëse nuk e pata dikën që e ka njohë industrinë e muzikës, edhe me mullë nga të edhe me më thonë, hej, ti që t'hapë më se bënë për bënë e qëta. Ti që të më se bënë për bënë e qëta, në shtasë në fazë depresioni s'kisha kalua s'kur gjohë, po qështë kalëzova mus mu ka hek kjo katonarizmi për shpirtit edhe një kum grana temën gjithmonë. Po me këta banorët që keni qenë brenda, a ke pas në të njëherë kontakt? Me personin që kom pas konflikt, kom kontakt hala. Për çka ki kontakt? Se u konë viral, aty në pas kap, e manë men, se di, dikush e manë men me Cili ka adin. qenë? Sot me hinë YouTube, me shtyp qopa vësa adi, eshe hala është, ajo konë në të kohën, s'po di që me thonë. E ki halo kontakt Aj në të kohë konë kickboxer. A për dhe në njëm këpënë i qopa, që shme një farë borki edhe të kop me të ëtë, shatë të më roke për bigunë, e vëdër. Po, dufke me qita djallin se e desha supportin për sa mund me pasaj, më pengoj ke mu se ishte i Gilanit. Po, a djalli ka dalë. Tash po tu që ki kontakt hera me ta, a? Po, dhe kam shumë shok të mirë. E ki shok? Po. Edhe takohemi shumë është djallë mirë, familjar këtë. I vetëmin ashta që kam. Që ki kontakt. Po me këtu vojzat, a e taku pasi që keni dalë? Ja, këto e në martu. Jo, po me nëjë atëherë. Po, qësh jo. A këni fos takime? Po qësh. Qësh për me në. Ma me anë e se shako. Do me thonë, shumë takime, apo vetëm një takim? Respekte për zërët. Krejt e di që krejt shqiptarët kanë qef me ditë. O, pe di që po kanë qef me ditë, po unë i falemderoj ato janë zojat, ashtë edhe i kanë familjen e vetë, edhe respekt për to, i falemderoj që edhe njëm konë pjesë një, me thonë pjesës bukur tjetës tem. Edhe që ka që. Edhe që ka që, a ke pas mranda, se one nuk e moj men shumë, që keni bo, se më konë shumë i vogët, pa keni pas mranda, do një flirtim, do një vajzë, ose me dikon që t'ka pëlqy ma shumë, po flasë për atë ko, brenda shtëpis. Qësh jo. Po, cila u ko? S'ka be mundësi, Anjez. Unë nuk ka be mundësi, unë me nejtë me një njëri që se kam gjokit tem, tramuj me një gojmë edhe mos me pas deshka. Pa mundës me bre, edhe mos bëmi betash s'mundësh, me në kjo, unë tëmë në herë, edhe shqyqër që njëri nuk gjykohet për mendime se kukuzat s'kish pas paraj, s'kish pas gjenet. Shqyqër që s'gjykohemi për shka menojnë. Po tash qopa jetu e këshyrë bigon? Jo, me ta thonë dhejten, edhe nuk po kam shumë kohë, edhe nuk asi, është nuse e jam, ajo është pjesë e gazetarisë, edhe ajo nashta po gjonë kohë ma shumë që të prajma t'i për cilë, bile, e di që i fokusohet prajmave, ajo din me më kalëzu në herë që qështu, po unë i këmë thonë me fëmi, Allah hilje kër je, adhe më se këqyrë. Se së me jetë më më këqyrë, më thonë e ka. A u bastardu si pas O, teje? shumë bre,
Pa shumë, bre, apet për dalim të që ato, o bo vulgare, bre. Edhe aty, bre, edhe në kohën tonë ka pas bërë që si senet të kalzova. Për jena kombe shumë të konzervu, unë kena kalzu që jena një varshosnije patriarkale, kena kalzu që jena shqiptarë, bre, në fund ditës. Keni pas ma shumë kujdes, po thu? Po qysh s'kena pas kujdes. Sot, për, adhe në qysh, për para na i në rujt, mos me e bo na i gjest me X femnën, sepse kena menu që dalim shumë keq. Sot për marin hërgjëm, kush me kënë mund zonë ma shpet, se për met pa në zonë ajo, adhe në morre bre, s'pëdi, adhe nuk ka që është të sigurën me ty, me bo laft, me folë, dhe shka me kalzu, dhe jalla. Po nashta edhe fakti që janë shumë afer, edhe janë non-stop bashk. Po të nejna konë afer. Ani të se dhe ju se këni do në keq. Okej. Nështë po mendoj ashtë, andikën që kjo që nështë pa tjetë, a janë të vërteta dashuri që kryohen brenda? A lidhe me njëni tjetërin, sinqerisht është të seriosisht? Jo, aty mrena ma e moralshmja jashtë është degenerime dhe ma e degenerumja mrena din me konë ma e moralshmja jashtë. Është shumë një qëditë. Se po thu, andikën po shumë ndikën, po qysh nuk ndikën. Unë me ty folin ndrysh që atje dhe kur dalë para kamera folin ndrysh. Më nëna pak me kishe pëdi me fol. Pse? Se veç faktit që e ki kamerën edhe që e din që po të përcjell kamera është një ndryshim. Aden, pse as na ka ndodhë neve, kësi sane, sa tush. Po atë shtin kamera mu bu i keq? Jebe nuk të shtin mu boj keq, po të shtin me harru në herë Real Madridi është i Spanjës e i Portugalisë, se din ato njëtë në ki përcjell futbol, po në qëtë da ki këti. Si a ideali gjenajt që i këshim pa marrë të ke urime më të ranë fesën edhe njësën tjera. I shkreti adhen nuk e ka bo me qëllim. Fikzimet. Pasha zotin, veç që ka hu tu kamera, tybe nuk u konë qatë që i pa dishëm a i me e thonë këtë sen. Adhen, për mas e na popull që ndëshkojmë, na qesim në krysh njerin, adhen, gati bile me leqit për familjës që ka thonë aj. Si marim me sportivitet senet, dakord, të bo viral. Ta ne pak që është, njeri s'ka pas kur pun me kamerë, edhe mund me ik mua beti, adhen. Po, Qop, të regon pak, që sheshe muzikën sot? E folëm pak, po du me hi pak ma shumë detaje. Që sheshe muzikën sot? Që sheshe artistat e ri edhe a me ndën që duhet me pas që ka shumë prodhimtari në muzikë? Po be për prodhimtari jam one. Adhe unë jam për prodhimtari edhe jam për me prodhu shumë. Po me prodhu mirë, be. Adhe me prodhu mirë. Se këtu nuk folin kush e boni kongën më të mirë. Këtu folin kush e bleti Urusin. Adhe kush e bleti Lamborghinin. Këtu pjesë besedës veç muzika s'po metë mo. Muzika po del që atë pilion durt, për dhe një 3 fjallë me një herë. Siguron atë refrenin e para luftës, hup atje, një 3-4 herë pja fut, edhe një 2 herë ti me mus mund është sonë të rej, edhe u kry. Konga, edhe tani pak muzikë aty. Të regon pak, pse nuk ka muzikë që i mbjetën kohës? Po se u qërëdi shia, o janë njësë. U qërëdi shia. Të smon është me eshti, tash me emlin me të knuqë të se kërkosh të angoneq. Lam. Lam. Thëjnë, shumë keq. Qish pa të ketash. Smon është me eshti me knu njërën, për shemë, qaq bukur i ka knu edhe pjesës dëshmorë, adhe ne ka të kongër për jetë, si shdo më kesh pranë. Adhe, është një kongë që qaq bukur të folë edhe për luftën, pjesën e luftës, për njerës që kanë dekë. Të knash me ngu, u konë filozofikos vetë. Unë e memlin, getin, WNC-in, këta menoj që janë ata që na kanë shti me marë pare në muzikë na. Kanë rock ta, na masë në kena njësë me kap dhe shka pe kësaj pune. Këta janë shtylla e muzikës, le, mos folin për Shqipënia, vonja ka njësë. Po besoj që të karo me i po edhe këto këngë që po kryuën me AI. Po? Për shumë, kemi pas verën që shkaj këngë virale, që jënë bu prej AI. Edhe mu më ka pëlqy, pëse më të rajtë. Po, më ka pëlqy edhe mu. Që ka me ndonë ti për këtë sistem të ri? Po këshirebe, ka e nënën, aji me AI e ka bo qaq bukur, fati verës, a u konë që kja? Ja, ajo është të durata dorës. Jo. Jo,
Ose unë im gabi O, jo, po edhe rata do. Shimi verën tjetër. Shimi verën tjetër, se më përzime edhe ratën, bravo. Shimi verën tjetër, shumë dishka bukur. Njëri e ka bo me AI, po e ka bo shumë bukur. A mendojnë që mundët? Jo rasisht, dhe me thonë njerëzit nuk për e kuptojnë. Që pse kësi së bo për hunën temet madhe e famshme, që jem shumë bukurësh. Ajo bo pëse ka pos me lësta, pëse ka pos hype, e kanë ngu njerëz, ju ka thonë, e kanë pëlqy. Halo, sot të angojnë. Ti shkojnë ki komente 2026, 2026. Apo më kuptan, 5 herë hek për YouTube-ës. Se s'kina ditë në unë tash që më konë katonarë. Ku këmë ditën kushe ka qitë në YouTube e kongën temë. S'këm pas as kanale, as për që hejsh. Kër jem do alas menagjeras, dreqas, tabularos. Apo më kuptan. Po, a mendojnë që mundet mas disa vite AI mi zavencu producentat, artistat? Po, mërë. Po dhe producentat është për përnen me AI mëse arra këtë pjesë. Po, Po, e kanë si... Pja u bën punën më atletë nështë, Po shumë, pse më lodhaj kur mund me gjetë një vi melodike. Për shkat të natën më nejtë pa gjëmë me bo një kongë, kur e shtyp në AI tekstin, edhe vëpja gjatë një vi melodike, nëse si pëlqen kjo e merë tjetër. Edhe është e bukra këtë kësojnë që ajo mos përsëritët që e vi. Nuk ta qetë moj AI që atë vi që me thonë. Se më këmë ditë me u taku shpesh muzika me tjertë. E kena post njëtën muzikë se dëtë e kena vjedhë më një venë. Dëtë e kena marrë freebeats.com. Edhe dëtë i nga konë për kohën shumë në regull me kena qëndru fort, se s'kena pas mundësi. A bëden, u konë mundësia pak, edhe me të që keqë. Ta në thëshë një qopa e ka vjedhë nojzët, një nojzë e ka vjedhë qopës bitin, a në fakt të dëtë e kena vjedhë njëtë në venë. Apo më kupten që përdu me tonë. I njëti sample, u konë i njëti bit kejtë qashtë të qëshja neske, për fillimi dhe në fund, vesh në aknëshim, a i kënëjke këtë të sen, unë këtë të sen. Edhe su morë veshëm, a? E ta shë a i ta mundë sen, mas me dalë më që ajo vi. Që ti e nëzirë që atë vi me a i mos dela ja. Po, qopë, po du me kalu pak edhe të rrjetet sociale, je këgja shumë aktiv në TikTok. Po. Të regëm pak, a ke pas nëj pauzë edhe tani e ke marrë vendimin me qenë TikTok, apo veç të ka arë kështu? Veç hajtë po janisi? A pe vrejnë tësë publika sigur të vrejnë unim la fazan. Mund TikTok-im vynë. Unë aty e kam habitatin tem. Ajo është pjesa jeme ku unë me komuniku me njerëz. Edhe këgja mirë të kam pritë? Po, ja. Dorë në zemër edhe në po në mo 4 vjetë që jena pjesë e TikTokit, më thëmë në jarë edhe në vla me pas njerin, kur ta shë aty thë i do këtë edhe në. Shakare ke alo këtë, më një laj ka shpërndo një lajmin, po alo jena të fort. Kur asë njëherë s'kom pas kësi apë ndonë, sa gjithë mund që shtu e kina pas. Me ka një ma shumë TikTok kështu në për live? A kina i bashkëpunëtor, që e ki gjithë atë? Jo mënu me pru gjithë mund, dojen arë, dojen dalë, na kena prite për cilë platë. Po, e ke pas një komunikim ko gjatë mirë kështu me publikun? Gjithë mund. Ke qenë shumë transparent? Ta është ku marrë të ajo pjesa ku 2 herë me më thonë qop, ja bëj blak, kam qëtë me i pas vesh njerës të me, ku marrë të ajo pjesa ku pe du qëtësin, vesh me njerës të me komunikaj, me njerës që më supportojnë vazhdimisht, më pengojnë, më pengojnë ato më ndisht të ndjek, më ndë, adhe se më u bo dhe shumë. Të regëm që është puna, une live në TikTok nuk kom hi asë një herë, asë nuk është që i për cilë njerëzit që hinë live, po më karami po njerëzit që qesin TikToka. Të regëm që është puna e këtyne luanav, aeroplanat, qëka janë këta? Pare. Kritë pare. Qysh është ta qënë dikosh si dhurat? është një formë e flexit. Okej. Qysh? A i që gjunë 3 luana i ka 1.000 euro. Me i gjujt. So kushton një luan? 300 euro. Ma i liri mund, që mund është me ble, se me VPN, adën kush din me ble, për shemë le blin me VPN për Amerikës, me dolar, është shumë ma lirë se sa me ble në Kosovë. Për shemë në luan në Kosovë, bëndikën 400 Kosovë euro, 500 se dështë me ble. Adën... Edhe, mandej ty... Edhe kër e gjunë luanin, tem se qopa, besa, kitë adën, une qëtash
pe shfrytëzoj rastin me falenderua dhe Getinjen, para një 4 dite mi ka fitu një 2 lojtë forta. Qëri më referat artistat. Edhe i kom thonë një që në hera dhe në falenderit se ju më konë të lutë me 2 bulgarë nëse s'ga bëj. Hin ideali, atë në bum, tha mësë më nimoni kërkush ta se vetë ja fitoj që opës lojën. Gjujt i pare, bla, qysh mësë mi thonë faleminderit. Sa ti ka gju? Pare se ka argjoja, një 1.000 euro, sigur. Po, a? Pa. Për një 14 minuta. 14 minuta, 1.000 euro. Se kesh të hupë pe i bulgarëve, s'len shqiptari me hupë. Se ti se merë dhe, që jeni ideali huj, ta, ta qërë kolega jam bë hupë, ja puti bum, i fitaj ata, ja u këthaj 3 loj zgasin ka 5 minuta, hajde 15 minuta. Qysh, të regon pak qysh është kjo loj, qka bëni atë? O, është adrenalina, njështë nuk e... Qysh funksionan loja, qka bëni që luni? Veç kush po merë gifta ma shumë, apo, a qysh? Une po munona me gjithë një profesion që hiq se di, që atë më munu me ditë edhe me gjithë, se unë jem marak me dhonë shambuj, pas po muna për momentin me të si. Aty është një me ka adrenalinë. Njerëzit që janë fort kanë supportin matë matë. Unë munona me konë shumë modest gjithmonë dhe nuk ja rej vetës, kur s'ja kom rej, pambarësisht çdo suksesi, çdo seni, edhe dështim edhe gjithçka jo mojtë konstant. Po unë jam 4 vjetë dhe jam njëri mas shumë të për rajonin tonë, mas shumë të i supportum për i kejtëve në TikTok. Mu veç Alex Visha i Shqipnis, s'po du me boksin dasije, në kuptimin, veç Alex Visha më ka fitu në lojtë madhe. Kur bëhet loja madhe, është event, caktohet data, edhe dalin 2 personalitetet të shquar. Loja e fundit me Alex Vishën, po ta tregoj, unë i kom pas 35.500 veta, i ka pas 69.000, se s'ka bëj 70.000. Që i bjenë dikun kanë hi kanë dalë, na po folim veç për numra, po kanë hi kanë dalë një 300.000 veta, dhe më thonë për 5 minuta. Që na kanë përcjell lojën tonë të madhe. Tregon pak, më ka rastis, kom qenë në Vjenë, edhe kom hypë me një taksi, me shku të hoteli, edhe më ka pyet taksistin, më ka thonë për cilit vend vjen, edhe më ka thonë unë për cilit shumë TikTok edhe një Alex Vishën, tregon qa është puna ti. Se e njojnë ka të shumë. Alexi është gjigant, është atë në kuptimin tash na, edhe në shpesh njerëzit menojnë që unë kom qef me mojt mirë aty me njerëz si Alexi. Jo, më ma prish qefin 5 pare se ja, për nuk e di kush është. Po, unë kom qef me jadon hakin se cilët. Shpesh e kom thonë, asë njëherë nojzën se kom deshtën, tash i ngoj kong të nojzët. Bila, pet ka njëherë pi natit të një azinë për lëshej me ngua. Plasë, ja, Po bre, po foli që shështë. Unë se kom deshtë. Po, kur ka sukses njëri, hekja kapelen, më në më kona dhe thuj, ka njësë. Po më pëlqen edhe mu vla. Qa me po? Edhe unë Alex Vishën e kom provu 2 herë me mujtë, s'kom mujtë me mujtë, ja kom hek kapelen, i kom thonë. Ideja jam, synimi jam, kur kom hi në TikTok është me mujtë Alex Vishën. Dhe s'ke mujtë. Qashtu kom hi, ja, bedin. Qa jo konë, unë i kam do targete i qesë një jetë. Kur ti hi për shemull industrisë muzike se këshyri kusht maj forti. Me ta jo marrën e. I kom lyp targetet, se cilën pjesë. Kur kom hi në industri në armës, son edhe me armë, jo marrë. Më kur kush së më ka mujt desat me pistolet. Se e marrë seriosisht. Jam fort dembel, kagja dembel jam. Po kur e marrë një punë, e marrë shumë seriosisht, hargjoj kova, bëj analiza. Kyshna me kreqenjen të qajo pjesë. Tanaj, na jesë për në ndodhë dhe anën e por me morë, po 2 pa. 2 po, anë, më rëndësi. Top 3. Top 3 me qenë, hajtë mirë është. Tregom qopë, të këthejmë edhe pak, me që tash veç të kemi prezent TikTok edhe jena muna me komuniku në TikTok sa herë dush, veç një live të qyre, po më pëdu më nëllë edhe të një projekt tjetër i jote. Një projekt që njerëzit e kam prit me ndërgju, ka qenë Qop Sexy 2. Edhe aty e ke trajtu një temë pak ma ndryshe, e ke lidh me tekstin e Qop Sexy 1. Edhe tregon pak që shu prit për publikut, ma që e ke publiku, edhe tashmo që je i martum, a ke pas në koment për i gruz? Për i gruz tem. Për i gruz tem, unë e kom pas vesh në fillimet e para, deri sa ka kuptu. Unë zdu me ofendu asë një profesion,
Po është ndrysh, për shembull, me u martu me një, po e zëm shembull buk pjek, se padisht mos të mendoj njerëz që po du me ofendu profesionin. Është profesion fisnik, forraxhi, ose profesion fisnik është zdruktar, po derisa ta kupton që su martu me një zdruktar, ka probleme. Sepse lyp me pas vesh vetin. Ti momentin që je publik nuk je më vesh vetja. A ke po, për shembull, mu kanë kesh përdor foto, video, sana, tash si të mos kjo, edhe kur njëtë që më nalë të qitë, postoj foto me familje, postoj foto me nonën, më del hunat që kaq, nuk dimi më dreq, apo dhe s'pëtish që s'më të spiku i qesë qashtu, pse tash, jam ma i bolë, më pëlqen e bëj një foto të e pu djallin tem qashtu e qesë, apo dhe s'pëti që shme e spjegu, unë kur si më nalë, se jam publik, për letë më këshirë publiku, apo më kuptan, nuk e maj shumë, edhe s'ma ka një kur, gjithë mu një kur. Po, publiku që shëpriti kongën Qop Seksi 2? Publiku e ka prit tepër mirë. Tepër mirë edhe mediat faleminderit shumë se cilat e kanë marrë mirë, më kanë përkra, edhe jëm faleminderues të këtë njerëz se u konë dyqysh një periudhe gatë që pa isha muzikë, po edhe si ma ka mahala. Edhe bum, me njëherë duhet shumë mirë, me njëherë mas Qop Seksi, në fakt sa ishë Qop Seksi 2, unë ka pak u mirë shada me TikTok, gjo që ma prini supportin shumë të pjesa TikTokit. Mas ne i bënë edhe një 2-3 kongë kështu për qefi, ne bëj ka një vit e lëshaja dhe me plecu ego. Kur e shët që e këmë bëhë kongën mirë më për jetë e orgazmë. Që është pjesa që mu më kënaqë. Që ajo mu ma thënë mas shumë të qëtë. Tregom pak për tekstin që e ke bu për Qop Seksi 2. Mes reshtash thu thero mas mesnatës, koha ka ndryshu, si jemi mo të stratës. Qëfar dedikime? Cilës? Cilës ja ke qitë? Isha më bënë cilës, se nuk është që ja këmë qitë me jonës aty. Qop Seksi në edhe dyshe. Po, Qop Seksi në nuk ka pas të bëj me vajzat, se u ka një që zumë ma herë. Se më që... Jo, s'ka pas të bëj me kërgjo me... Me këtu, se ma pas kanë hek. Jo, s'ka pas të bëj kërgjo me këtu, ka konë pjesë që tashën, sa që isha lëshuk shumë ta, ja. Tu e ditë që në mas nej... Ma serios tash, i martu. Ja, be, aden, nuk ka puna shumë e seriositetit, po... Ta respektajmë. Ta respektajmë ato që nështë kisha pas qef me pas gjithë, po për të pjesa e grus që thati, unë e grun e kam aleatit më të fort në këtë pjesë. Dhe më thonë, ajo është baba. Baba. Ajo shpesh ka ditë më mazgjeda dhe femnë në videoklipit, që kjo zbën, që kjo shumë ma gatë, shumë ma mirë. Dhe ajo ka, ajo tash është edhe në shok jam, e kam edhe Qop Seksi 2 ka pëlqy jashtë mosë, ndodhë shpesh, e pa ta bo një bluff pak, edhe ja nisa me kesh, e thira në telefon kur dule, e pash që përdo më ngu shumë, e thash, gruhek ma followin. Tha, okej, a vëdëm, ja kem një tjetër të followin, kur pa u idhnu, ju këmë thonë edhe në media, o vla, unë, kur si u idhnu me grutem, kur se di që është 2 ditë mës me folë, kur është, të ditën muj me lidhe bashkërtore ka në herë dhe ase, të ditën muj më konë kesh për natën sigur të folmi. Nuk është që jëmë flajt në herë idhnushëm me ta, dhe në tut me flajt idhnushëm. Edhe shumë ja kale mirë, tash hek ma followin, ma hek i followin, ja hek adhe, onë i fshinja fatet me glutem, i fshinja dhe ja. Kur t'jull shumë dësho që t'klasë, se isha ka ndodh, atëm që si kanë folë, mate, e vreta që ka efekt, atëm edhe mu më shumë pak. A e një bu follow tash? Po ja, më nëse së ka e pjesë. Asë bo lafën që tash me dish live ja eke follow, s'bot nami, apet ja bëj grue, kom që të shpija. Tu mos të ta këty gruja. Ama jo, interesi, më ne pa ta bodhe një farë si loj eksperimenti. Interesi shumë i madhe, pse u heken si followa, për ndryshe betona derit e zote që kur asë një moment nuk u konë një dishka që ka mujt me
prejkë të nuse e me, unë edhe sot hi live, dhe më thonë jem dhejnë 3 natës, nuk hi me djemë aty, ma shumë hi me vajza. Po që nuk i pengon. Nuk ajo që ka thonë, adhe se përshkën ta njëzët të thiri me kamerë, adhe nëse për njëzët e kërës është taj tipi, adhe vesh me thotë, apo do këtë që jetu, do këtë mirë, po, haj, shimi, kërës s'kena se sana. Qop, unë përdu për fond me nga të regu edhe qka kemi më pas të reja nga te, po flasë më shumë për projektet muzikore. Po du ben një herë me bo një album me drejtë e martë. Edhe te a? As një herë s'kum bo një shkriti. Qështë është puna e që në albumet? O jo, be, veç ta kam, be. Veç me pas? Ta kam, pasha zotën, heq me më s'ta nga në kërkosh. Të kalzova që shka për jetaj. Ta kam. Të vjen me përjetu shpesh, tani? Po, ta kam me një pjesë se kom bo muzike dhe kina bo gjithë shka dhe s'kam album. Ka e në. Edhe tani shumë keq. S'po di që është me spjegu këtë artistat. Do më thonë e presim një album për te, ja? Në të ardhmen, kur do? Po jo, be, apet po thëmë, nuk po du be me bo zhurma. Po du me pas unë për vetën teme. Veç me pas, Po du me pas një album. Tanej nëse ndrejqet pak edhe situata me Bigin, kisha hi vitin tjetër. Kena pas kontakte, na kisha hi edhe tanej kisha shfridzuat pjesën shumë për kalzejnë. A pëse po thu nëse regulohet situata me Bigon? Pa nëse regulohet, definitivisht se që është të smoj me hi. Jo, me këtu personaje jo. Ja, që është, jo me këta personaje, me këtë hëgjëm që e ka marrë Big. Po me nën qëfar njëre promovohen. Këta po den me nga kalëzu neve që din me bo mardhonje, po na që shkena dalë. Për njerit parë me mardhonje e nërë dhe i këtë na. A po den, shë po do me nga kalëzu, forma pa lidhje, promovimit trupit, promovimit mardhonjes, ja, unë jam... që ta tipa që fullin shumë, kështë unë jem për femne, unë menej që ta kur gjëzë bojnë, a po den. Ate shumë kesë, kër të veni jenë shumë dëtë, shumë i kalëzojnë, ekspozojnë vetën shumë fort, edhe menej që s'ka u mas neja, dhe shka brëm. Edhe aty, unë menej që edhe aty nuk jenë qash për dalta sa jenë të u kalëzu, sa jenë të i donë zërë me kontë për dalta, se s'ma qiti goja për do të me thonë ka njerëve, do të me thonë bardhës, zezë. Do më thonë, vitin tjetër mujna me të pon Big Brother? Po ben nëse ka debat, nëse ka njerës... Ke pas kontakt me Big Brother për me qenë pjesë marës? Po. Po, pe edicionit parë, kërë u konë në Nurin klan, ideja u konë në Nurit me... Hajde, kanë mu qelë, këtu kanë mu bo Big Brother, hajde për fonim, këmë tonë e Nur, mosë më gustë të kjo pjesë. E pëse? Pëse s'ke hi në edicionit? Po jo, bese, për para e më konë i ri. Kërkan nuk e kom lënë, as femën s'kom lënë jashtë. Nuk kom pas as femën, as simpati, kur kom hi që ashtu, dhe kur ju më dalë, tani, kom dhonë logari, veç para familjes s'kom deshtë më korit. Para nonës, babës. Po tash, po besoj që... Tash mërzitna me ma shumë për fëmi. A, mërzitësh. Mërzitna, unë një mësu, tash jëmë shumë tip familjare, mësëm qërnim TikTok, shumë shpesh të thëmë. Pasha Zotin çdo moment se e gjojt liru në kale me familje. Pasha Zotin knasna, është pjesa ma e bukur e jetës tem, kër unë e shkoj më lej fëmit, edhe hi në dhomë të fjetjes. Atë në është pjesa ma e bukur e jetës tem, për shka tash jam në prime, jam të shiju momentin mas mirëti. S'ka për ma mirë se familja. Qop, unë të falenderoj shumë për bisedën që e këna vosët, unë për vetë jam knaqë shumë, nuk e moj men që këmë posë në emision të kesh që ka të shumë. Unë e të majnë bisedë, të e se vanë, mësë ki gale veç kalëzëm për bëndë prej. Po besoj që edhe publiku jënë knaqë bashkë me neve, unë të urej shumë suksese, punë të palodhshme, edhe kësha pas qef shumë e të pas 24 shtatë në kamera, dhe me thonë me të ponë. A ma e besëm që më kishë për krau? Po, në ashta jo me ty unë atë. Faleminderit shumë për te, ish kënaqësi edhe për që ato pak edhe ma shumë bënë muhabet edhe i fola dësene për shkak të edhe njohjeve me ty edhe ma herët edhe njeri qysh njihet që ashtu edhe bënë. Faleminderit që na dha këtë ngëtësi, faleminderit për mas pari edhe për duka gjinit që është se shpia jam e kur njëherë së rezervu. Gjithmonë e kom pas derën qelë. Faleminderit shumë.
E promis të dashur, ka që kishim edhe për zonte në kjo amër. Po besoj që u kënaqëm shumë bashkë, për fund si gjithmonë falenderojmë Ujë Rrugove që është pjesë e emisionit. Nga Ona Njeza, natën e mirë.